Nga 1 marsi në të gjitha shkollat e vendit do të nisë vendësimi i orëve mësimore të humbura si pasojë e mbylljes së shkollave nga epidemia e gripit. Në një prononcim për media, drejtoria e arsimit parauniversitar Zamira Gjini tha se zëvendësimi i orëve do të bëhet gjatë ditëve të javës. Përkatësisht, për sistemin nënvjeçar do të shtohet ora e 6, ndërsa natët të mesëm do të ketë më shumë se një orë për shkak të ngarkesës. Nga 1 marsi deri në fund të vitit shkollor mbeten 13 javë mësimore. Dhe në këto 13 javë, ato nëse do të bëjnë një kalendar të posaçëm, duke shtuar orë të 6-ta, mund të realizojnë programin mësimor për çdo lëndë. Mundet për shkollat e mesme të ketë raste të zëvendësimit të mësimit në ndonjë ditë të shtunë, pasi në shkollat e mesme realizohen sot më shumë orë mësimore në javë se sa në klasat e arsimit bazë. Për zëvendës ministren e arsimit Nora Malaj, procesi zëvendësimit është normal dhe do të kryhet sipas një kalendari të hartuar nga vetë drejtoritë e shkollave. Këto orë mësimi do të shtrihen në të gjithë vitin shkollor në mënyrë që të mos ketë problematika dhe në mënyrë që të bëhet analiza e plotë dhe realizuar sipas cikleve. Dhe për sistemin e arsimit bazë dhe për sistemin e arsimit parauniversitar. Shkollat u mbyllën që në datën 4 janar sipas epidemisë gripale dhe pritet të hapen në datën 16 janar.